și avem mult. Eram așa. Sambal po karakter ditem. Çe kam çe mbi kështu disidën, domthon turistike. Para 3 ditë jam thënë Sambal. Dëndëm, fakat turistik bir gezi yani böyle resmi bir gezi değil. Bu değilmiş. Unë të jam akon për pyke për qëllë që interesan, urdan e s'ka për qëllë. Soracağınız herhangi bir soru varsa cevaplamaya hazırım. %99 Müslüman herhalde şeyin çoğunluğu. Dilerden. Buradayız, bunları yapacağız diye. Yani gelin öne çıkarsa. Başka niye cilalde başım? Müslük çekebilecek bir tesisi ve de biraz bir var mı? Mesela diğer bitimde de mağara vardı. Burada öyle bir şey var mı? Başkan biraz şey oldu. Toplu bir fotoğraf çekiyor. Bize geliyor oradan. Yok. Zebra, ai fost vetura Nesër kanë medal në Dukajin. Herët për shkojnë për Dukajin. Mas nesër janë 8:30 janë ministri. Mas nesër janë ministri. Mas nesër me tira sërë të takume këto. Asan Qyqollën e? Hoxham, kështë kështë në unjë në moqet. Bukur po në nuk kom. A ki numër ti? Apia, mas ka kom për apia. Në kom më në unjë. Hoxham, që në gëtë marqës, në gëtë të tre. Unë në gëtë shonjë muzikë, se po të gëtë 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 Thank you.
Oynamıyor musunuz? Sağ ol hanım. Sevmeye çalıştım, korktum ondan sonra. Momentalisht ndodhem te vali Rans, në Plevnis, me grupin e nga diaspora e Prishtinës. Të gjithë janë në origjinë shqiptare, të shmungullet e treva të ndryshme, nga Sanxhaku i Nishit, nga Shkupi, Kumanova, dhe qytetet ndryshme të Kosovës. Tu pranisht ndodhet Ramadan Qyqalla, Çakmak. Edhe mojnë tashme e pyten, zotën e Ramazan, se në vetën e shpëngullë të Turqinë? Baba i babë gjyqit, 1912, që në orë në Turqinë. A, petir ku është për vendi ju, Qyqalla? Nuk petir. A, Qyqalla ndodhet në Sanxhakun e Nishit. Po shëret familjen një numër të madhë i ka në Bellaqec, tash në Bardhosh. A për ndryshe vetë ka jetu në fshatin në Kapja Zikry në rëthinën e Niksarit. Në Anadol, qytetit tjetër i madhë afer është Tokati. Ti ke qenë në Shqipni, ke qenë në vene tjera, në Shkope, në Kosovje për herë të parë. Qysh për duket në Kosovë këtu? Se va shumë mirë për mdojë këtu me. Këtu uja shumë mirë për mdojë. E në ju marë mirë. A do t'i takojsh familjartë, a po pitë dëshirë në Bardhosh me shku me taku familjartë këtu? Po kom qëf me gjithë. Ta shumë nga ministria edhe une kem besedu edhe nesër në shka kemë taku me taku. Po kom qëf me gjithë, Qyqallën, Qyqallë po kom qëf me gjithë. Bab gjyshje, une kom e në Ramadan Qyqallën. Baba jam e ko Avdil Qyqalla, babgjyshi jam e ko emnin Salih Qyqalla, baba i babgjyshi tem e ko Behlut Qyqalla, vlovi e ko emnin Behram Qyqalla, Shaban Qyqalla. Familjen e ty në pelypin, mu isha me djetë. Mu ishi ma me djetë,
Ke me jet, ke me jet. Do të gjej Ne porosi tjetra aqi ne. Jo, hajde ne prezam. Hajde ne mundani ziarat çishim jo edhe na kështu. Gjithmonë ju pres edhe musafir ju bëj tani në Norsi. Shumë çep kje mor. Te neve. Faleminderit, do të vim. Edhe ju vit na vizitoni edhe herbe tjera, kem dëshirë. Vim, vim. Shqo. Kur s'ju harrë na ju? Kur s'ju harrë? Na me çep si mi shku atje. Na me qef, në Türkiye nuk jemi shku atë ere. Qysh jemi shku, ju e dini ma mirë, ta. Ju e dini ma mirë, e na pektuj si mi i. Na, neve, shteti atëhere, qysh e konë nuk vedim. Ma valor, të një konë fëmi. Jam vetë jetima këtu e ka qunë në Türkiye, Osmanlija e ka qunë. Atëhere, që ata jemi shku në atë, që atë jemi mirë. E se kemi dit ka hemi orë, dhe ka hemi shku se këta ditë. Qa e dim që imi orë pe Kosovës, që imi orë, imi shku. Në Stambol, pe Stambol, Samson, pe Samsonit, Niksor, Tokat, imi shku. Ka pazë këjë. Qa të porinë që tash. Orë si qa të i presëm të tonë, në këtë ka të unë shqiptarë. Të tonë si më në fëllën. E kemi hu pak me Fort se kemi hu. Hu, që ka s'po mujë më thurë ishte. Për të lush, i rrëtë të marovës i strafës. Po, ka të një babështë të një strafës. Po, nga shatë i po, kam jetu në komanovë para se më shku në vullë kush, i të ditë një në që e 59. 59, po. Shaki që me në thonëm, përshka një shku në vullë kush i në të kush? Vendimi Mbarës, atëmë e do të probleme që e kam ka përsi në historinë e Kumanovës, 59-ën, ka shku në Tërqi. Unë kam pas, jam një ndonë në Kumanovë, për kam shku 4 vjetë të gjyps. E kam pas. Jeta jeme, atë unës. Në cilë e vend këtë shkuar e në Turqi? Në Turqi, spari në burs i në gjërë. Ka shku familje, po baba ime të mas në një vjetë të gjimës, ka ardhur në Stambol. Qëka ka punu? Për ndërtime. A, ndërtime. Po. Ti e shtarë kërësi, shtarë zanati të jetë, shka ki të mundë? Unë inxiner për kërëja jam. Ta, po. Në fund, jam konë direktor Istanbulë. Të pyre? Të pyre, po. Edhe dhe fa këtete janë në Istanbul, në dhe po. A ke kërë fakultetin të pyre? Po, e më fakultetin inxiner për pyre. E kam kërëja dhe fakultetin ekonomike në Ankara e kam kryer. Që 10 vjet jam pensioner, po privat po punoj. A ki dhe familje tjera të në Stanovë, vlazër, motra? Po, po, në vlazër të këtë në Stanovë. Një familje vogël, që këtë prindër të kam 195 në Kumanovë. Apo vini shpesh në Kumanovë, në Prishtinë, në Gjilanë? Në shti... A e për erëtuar në shtë? Në Gjilanë ki qenë atjera e erëtë? Jo, dy herë. Po, herë a dy të shetë? Po, herë a dy të shetë. Shë rëmorë dhe... Pas ke edhe familjarë të? E po, në Gjilanë kam vajzën e dajstim. Aha, mirë. Po, Suzonën, Stapoja dhe Selam i qoj. Interesant, kur kam shku në Stambol, spare kur shkova në shkon, nuk e dish në Turqin, shumë mire. Atere, në atë kohë, mësoj se
nënë se babës e kishtu që ki gjojnë nuk mundet me... Me mësu të qështë? Me mësu, me krye mësim, po. E nënë, babës ka të bëje, për shkollës mërët. Dhe nënë atër e lirë e letin që nuk jam shumë i meshëm. E një dit, mas një ku, mas një vetë, ose 6 mujë, nënën e vetë njëre, nënën, qësh mund të bëj bëna i meqëm? Nënën atë shka ko, për bëj i meqëm. Shka të shirë, shka të dhish, zdush me haru, të. Para dit ditve misafir kusherë të në, ose gje shka anërëm, shka pinë, se një shka. Nënën atëre, janë njëse, me shikun që shfa të bëbohet anë dhe i kënde, ka njerë ato të madhë, nona, baba, u arbitin, dëshka, që para të bidit të misafire aga azem, kishe? Jo, thash, aga azem jo, aga me met ka orë, thash. O, jetë, thash, e me qëmë atër, mas në botë fëtë, janë njëse shkollë, ketë klasët, perfekt, ka përsyja. A, e ka përsim bashkë. A kështë me nej përësi, nej... Për të njerëz dhe tonë që në Turqi... Për të kone në kumano me telefon, a? Ka njerë ato... Po, kina lidhë. Ato lidhë të mundëm, ama lidhë... A kështë përësi që më ardhë ma shpesh me vizitu vend lindën, kumanove në Shkupin, a Gjilani, a Prishtinin, a... Po, në kumanove në shkoj, shpesh, edhe... Ama qështu ja kanë një qëpone, mune seve kundës ketë Turqin e kam shëti. Në 20 vetë nuk kam foli që edhe shka kam bide kam haru me, ndimi e lishin, kërë bënë direktor islamolit, atër janë isa më taku, e shti edhe në kurs përshkojnë, në kurs po, gjua Shkipe përshkojnë, edhe praktika, së po mund dhe përbaj. Nuk se, ketë po marrë dhe shqipë, ama nuk se dhe pak mirë po hojë. A kini amanet për njerës tanë që në Turqi, që me vizitu ma shpesh, Kosovën, po, Shkupin, Komarovën, apo... A dhe nështu, një amanet me... Edhe pëdun me jetu këtu. Ka dhe, jo vishë për me vizitu. Thank you.
Hoş bulduk, sağ olun, da geçin. Ben bunu yaşıyorum. Buradan gittiğimde pazar günü gel. Nerede? Yemin çekeceğiz. Tamam. Haberleşiriz. Yaşşı. Köşemi dar. Gana, pranari, nain piçma. Esini prarşuye objektive. Dup do, dup. Të pranesh gjendër qabi mëtici. Drejtore qendrë skulturore Kosovës në Stambol. Se dhe së triu, të cilin nuk po e tjo me emën e mjë. Qabi gjithar të tregëm, por, po është turk. Po që i cili po e kryen të kursin e gjuhës Shqipe në Stambol, në qendrës kulturore të Kosovës, në profesor Qabil Bitiqin. Evet, Hacı Sahilioğlu, profesor Dumitavim, işte Ola Dekar diye fakülte ettiğimde İç piyasa ve ekonomi iken Beş piyasa ve sosyal ve İşte bir başlığa Kursun ve gjuhës Shqipe Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Balkan ve Karadeniz Araştırmaları Merkezi gibi bir merkezimiz var. Burada Balkan dillerini de öğretmeye çalışıyoruz. Ayrıca üniversitemizde Balkan tarihini, Anadolu tarihini de anlatıyoruz. Balkan Cumhuriyeti dokunumu hoştu geçerdi. Ve de studi ve Balkan ve devlet dizi. Ve kıt kuadı 34 için bir sörgü Cumhuriyeti eşitiyeti ve Balkan ülke. Ve kıtı besin lektüre Cumhuriyeti ekip ya da Cumhuriyeti sifre. Bu sene o sifre. 6 senedir bu merkezimiz var ve 6 senedir ilk kez bu sene Arnavutça kursumuz oldu. O da Kamil Bey'in sayesinde oldu. Kit Çerde'nin gibi Çerdiyat çalışmışlar. Ve Sibiyat kendi kurumlarına da kursu ile cuvası çıktı. Kursu da Sibiyat'ın çalışmışlar. Şimdiye kadar yani 6 senedir hemen hemen her sene Yunanca kurslarımız oldu, Bulgarca oldu, Makedonca, Sırpça, Boşnakça, Hırvatça kurslarımız oldu ama Arnavutça olmamıştı. Oysa şimdi bir nokta daha var tabii Türkiye açısından bakıldığında. Ya o ne Türkçe buraya çıkıyor ya da bir Recep Pikoş seçme. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde yani diyelim ki 1878'de Osmanlı Balkanlarda yıkılmıştı aslında. Eriyor'a fundet. Stali de Paradise Osmanlı. Paradise Osmanlı posluyse Balkan first renuar. Fundet. 1912'ye kadar Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda yaşaması Arnavutlara borçlu oldu. Yani Arnavutlar sayesinde İmparatorluğun ömrü Balkanlarda yaklaşık olarak 40 yıla yakın bir süre uzamış oldu. Sayet Şiktar ve Ekziyen Zerfadan İsos Mame Dekaz Cantı Niyeti Balkan Sayet Şiktar ve Yani Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda ayakta durabilmesi için Türklerden önce Arnavutlar mücadele ettiler. Për eksistencën e Perëndisë Osmanë në shtetet ballkanike, më shumë se turqit kanë rol kontribut apo kanë luftuar shqiptarët. Bu nedenle Türkiye ile Arnavutların, tabi Kosova'nın Arnavutluğu ve Makedonya'daki Arnavutların uzun vadede dostluklarının daha da gelişmesi için, daha da pekişmesi için
Osmanlı dönemiyle ilgili belki daha fazla çalışma yapmak, biraz daha onu daha pozitif belki anlatmak, algılamak iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Özellikle Tarsus'a periyodan Osmanlı bu yeterli şıkta. Peki de Peru, ne tot başım tıkılıyor, ti ulum toy ato fora ve tot yapım kontribut ve tıta drita. Ne ești două de Ali Murat Duman, eu fiu în Gastambul. Turc, etnic, po, vius i kursit të gjusite. Ma unësisht do të tam njoftoj qaminti për mes pyritive që do të jamën dhe skarime që do të jamën. Ali Dumane me origin është nga kase, nëse dhe kalitëm në kastit, por më vëmë në moshë në shumë të vëzër, ka orë në Stambol, një po ka qenë kryetar të nësë gjusëmonës në Bajram Pasha, dhe tashtë është kryetar i komisionet të përshëndetësi në Stambol, nëse dhe e vajdojnë kursit e gjuhës Qipe në kuadrët të qendës kulturore të Kosovës, ku i gjithdojmë kursit e gjuhës Qipe në disa grupe, ndërta është edhe zotëre Ali Murat Dumane, i cilë vazhdimisht vërdiu si rregull të kursit të gjuhës Qipe dhe i cilë lezon shumë për histori, për kulturë shqiptare dhe lirisht mund të them që më shumë është interesuar apo më shumë lexon zotëria Aliu se sa të tjerët që janë me origjinë shqiptare. Është shumë interesuar në përgjithësi për historinë shqiptare dhe për kulturën shqiptare dhe për këtë arsye është liu se kurset të gjuhësi. Unë tash kisha të japoni një pyetje. Çka ka shtyr me ardhmë kursin e gjuhës shqipe? Në derë ardhmë që kursin e geliyorsunuz da size iten bir şey oluyor. Bir pyetje tak pas me humor, po do me lidhen shqiptarët janë njohën si nervoz ose si kavgaxhi pak, a keni pas ndonjë problem me ta? Ambotën e zbatje, ambotën kavgaxhi olarak bilinirler, hiç ambotënla sorunuz olduğunu düşünmüyorum. Bizde bir söz vardır, deli deliyi gördüğü zaman sopasını saklar der. Tene është një fjallë popullore cila thot deliju i qmendure, kur të she të qmendurin tjetër që është me shtak, në dore më shep shtakin e vetë. Iqë problem e shema dhe. Deri tani nuk kam pasur asë një problem me shqiptarës. Falem në dhe shumë. Sot një Sabet Krasniqi, zyrtar në Ministrinë e Diasporës se Kosovës në Prishtinë. Zotë Nisabet, kote e fundit kime pas shumë grupet organizuar nga Ministria juaj, kursis të gjuhës Shqipe, zakonisht kanë qenë shumica, po ka pas edhe grupe tjera. A keni ndërmend me vazhdo me këto organizime në tarnë, në shka kishim në nga thonë në lidhje me të? Po, faleminderit. Ministria Diasporës, në PVP në saj i kanë program të dhëtë ekskursionet njohëse, mësimore dhe edukative që bëhen në dhej. Ata qofshin prej cilë do venë ku i kemi, pra sukun këtë rast që jënë prej Turqie, e pjesa me madhe ty në jënë kursist, nërsa nga vende tjera që vinë, kemi në zënë që jënë të regullt në mësimin plëtsur të gjithë shqipe dhe kulturës shqiptare në diasporë. Ne i mbështesim pra me këtë projekt, Ministria i mbështet. Është projekt njës, edukativ dhe mësimor. Kështu do të vazhdoj, besojmë që edhe ma thellë, do të thellohet kjo punë, dhe kjo angazhim, nuk do të mbetet ndoshta edhe me kaqë. Projektet e Ministrisë janë të planifikuara që do të bëhen ekskursione edhe më të mëdha dhe në koordinim edhe me Ministritë
arsimit të Shqipërisë dhe kulturës. Dhe pra, edhe në Turqi ka nevoj të tilë. Besoj që edhe kjo do të shqyrtohet dhe sigurisht në me ministrit përkatëse do të rjetë. Për fond në përësi kështu nga në ju të gjaskurën, si në Turqi edhe në po, vetë tjera? Po, une ju kësha po thirje që të thotë gjithë diasporë shqiptare, ku do që janë, të vijojnë, t'i qojnë fëmijët e tyre, sidomos për prindrit, që t'i qojnë fëmijët e tyre në kurset e gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare, që mos të harrohet të gjuha dhe mos të harrojnë pravën lidin e tyre. Përmes aty në kurseve, përmes mësimit plotësues të gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare, sigurisht se do të ruhet edhe matutja dhe të kontribuojnë edhe për vendin e origjinës, edhe vendin ku do të ku jeta. Faleminderit. Mendoj të. Pe kaj të keni të prindët? E bebejle në dele? Kamere e vare. Annem Üsküplü, babam Sivaslı Türk. Babajnë e kam me origjin nga Sivasi, dhe më thonë Turk, kurse mamën e kam nga Shkupi. A më nëshme ditë një në shumë bëja, ne sojatë si zënë? Soyadlarını bilmiyorum ama buraya gelince soyadları Güler olmuş Türkiye'de. Nuk u adi, biyamri nuk e adi, biyamri nola si e ka posur në Shkup, por kur është shpengullë në Tursi, këtu e ka marr biyamrin Güler. Që sa ko këni fillu e me viju kursin e gjuhës Shqipe? Ne zamandan beri arnur që kursin e devam ediyorsunuz? Ben Eylül'ün başından beri devam ediyorum. İkinci haftasından beri. Yarı dönemdir oluyor. Onu nga Shkurte Yavduk'e vazhduar kursun e Gjuhës Shqipe. Që dy muje diçka O da da vazhdon devam edeceksiniz mi? Kursa, Anadolu kursuna devam edecek misiniz? Evet, devam etmek istiyorum. Hem uluslararası ilişkilerle ilgilendiğim için hem de bir dileğin iyi kültürünü öğrenebileceğim için. Akın son efyalı şefime peşindeyiz. Herhangi bir kelime, Arnavutça diye bir kelime öğrendiniz mi? Evet, çok kelime öğrendim. Kamsular şun fiyat. Studentia Melisa, është studentia me e mirë në mesin atyre që i vazhdojnë mësime dhe në të gjitha provimet që i kam bërë me këta dyere, ka shkere së nërgatë? Iki kere? Iki kere. Dyere kam posë provimet të gjuhës Shqipe, në të dy provimet i kam marë notat më të larta. Së gjemë gjekë së rengë në kere? Do një fjallë në Shqipë, se tha i di disa fjallë, jo një po di shumë fjallë. Neyse, sen söyleyebilirsin. Neyse, sadece bir kelime mi yoksa bir cümle? Herhangi bir cümle de söyleyebilirsin. Miri Pavşin. Başka şey de söyleyebilirsin. Belki de en zor hocam söylemesi, telaffuz etmesi, Z harfi. Masa bir şey yaştı, me şituar şükürönen D, sepse në cümle Türkiye D'ya nuk existan. Onun için ona çok çalışmıştım. Zon söylemeyi. Për këtë shkruen që nuk ekziston në gjuhën turke për dhe, kam punuar mësë shumë të, për shambull dhonë. Ojta, pësë vi që kësh? Drejtore që andër skulpturore të Kosovës në Stambull, të cila punon në kuadrë të Ministrisë të Diasporës. Zonë një shambull, që sa vite keni fitu kështu kursin, edhe të bini grupe, si në mësë kursis të gjuhës Shqipe, në Kosovë? Qendra kulturore e Kosovës është hapur me 23 shkurt 2013, por vendin me që ne kemi zonë në vitë 2012, 3 muaj kam gjatur dhe sa e kemi hapur qendrën kulturore e Kosovës, dhe me hapjen e qendrës kulturore e Kosovës, një pas një apo 2 muaj kemi filluar kursin e gjuhës Shqipe, krahas me të edhe gjdo vit, nga njerë edhe dyere në vit, kemi si edhe grupe të veçanta nga Turqia,
nga sidomos nga Stambolli dhe nga vizit e ndryshme të Turqis, nga qytetet e ndryshme ku jetojnë shqiptarët. Qa keni me na thonë për kursistët? Edhe qysh është interesimi të njerës tanë? Interesimi, me thonë drejtëm, njerës sa do që të arrinë sukses, i duket pak, ka dëshirë që të arrinë edhe më shumë. Edhe ne, për kursin e, apo për kurset e gjuhës Shqipe, sa do që kemi arritur, neve në duket që nuk është një arritje mjaftueshme dhe për këtë do të punojmë sa më shumë. Tani në qendrën kulturore të Kosovës i kemi disa grupe në gjuhën shqipe. Mund të them që numri të gjithëve arrin deri në 70 veta. 70 kurses po bënë. Po, po, 70 kurses po bënë. Sa po zgjat këto pra? Kurset zgjasin pavarësisht 10 muaj. Dy herë në javë kemi, nga 3 orë, do më thonë 6 orë në javë kemi kushtë. Në Stambull, pos juve, ko shënë në gjerëmës tjere të kërëmës e në gjerëmës tjere? Në Alibëkër, në dy vende, është njërë nga Gjilane, të cilët të ashtë emri nuk po kujtuat emri i ti, dhe në shoqatën e Brezës është Mimoza Eleze, që një me gjithë pa këtë 2 muaj ka filluar me dhonë kushën dhe gjërë Shqipë. Qëka këshet me tonën, ka shumë shoqata kulturore në Turqi që vetojnë, kulturatistike, kulturore të ndryshme. Qëka këshet me propozu për me unifiku këtë faktorin tonë shqiptar atje? Qa kështë përpëzur një kongres apo një? Më thonë dhejten, me full realitetin, kjo është një punë vështirë. Është shumë mirë që janë hapur shumë shëqata, edhe të qyteteve, por edhe të fshatave. Ana e mirë e kësaj është që në disa vende ku nuk po mundën të arrinë shëqatat deri tani që kanë egzistuar, duke u hapër shoqata tjera, ndoshtë edhe të fshatëve, organizime kështu po rritet në disa vende, në disa vende ku nuk mund të arrim këto shoqata tjera. Kjo është ana e mirë, por kështë me qenë edhe ma mirë që këto shoqata të kemë një organizim më të koordinume dhe në një vend, së kurse, për shembull, mendojnë një detë apo një liqenë ku uje vjenë dhe të botë nga malet apo lumet të ndryshme dhe të botë në atë afër 23 vjetë. Dhe në që me për funda, kështë një porosia? Porosia me modhime do të ishte që çdo shqiptar qëfar dhe pune që punon, nuk është me nësi ashtë pastrus, apo inxinjer, apo fortëzisht, apo gazetar, mjek, ta kryej detyren sa më mirë, dhe si thotë dhe popullet të ja japë akur punës. Kjo është patriotizme, më të thëmë që më i madhë për një kontribuash kombit vetë, dhe këtë vite, më të thëmë që 20 vite janë vite të arta për popullin apo për kongën shqiptar. Me këtë rast duhet të falenderoj edhe mbeqt e shqiptarve që kanë kontribuar për pavarësin e Kosovës, në më thonë Amerikën, NATO dhe Turqin dhe ku jetojmë edhe ne, për kontributin që në kanë dhonë edhe pare lufte, gjatë luftes dhe pas luftes. Sikur mështeshen këto shtete, por kuptu e sikur mështeshte edhe ushtria qëllimtare e Kosovës, edhe liderët tjerë që kanë kontribuar për këtë, sikur mështë ta kishin levizor popullën shqiptar,
nuk do të kishtë orë deri të intervenimi i NATO-s, për këtë do të falendoj përsëri të gjitha.